Katër anëtarë të Këshillit Bashkiak të Fierit kanë ndryshuar ngjyrat e partive. Ata kanë deklaruar se i bashkojnë Partisë Socialiste pasi nuk mund të qëndrojnë krah Partisë Demokratike, duke qenë se kjo parti paguan lobues kundra popullit shqiptar dhe financon politika antishqiptare. Gjatë një deklarate për mediat, katër këshilltarët kanë komunikuar vendimin e tyre. Ata janë shprehur se largimi i tyre është për shkak se nuk mund të rinë më në një forcë politike si PD. Sipas tyre, të rish krah PD-s do të thotë të pranosh politikën antishqiptare. Ne jemi antarët e këshillit të zgjedhur nga Lëvizja Socialiste për Integrim, duke marrë parasysh dhe shkak për ngjarjet e fundit politike, ku tashmë shumë i qartë financimi i Partisë Demokratike nga lobimi antishqiptar, ne këshilltarët e zgjedhur për Këshillin Bashkiak Fier nëpërmjet Lëvizjes Socialiste për Integrim duhet të theksojmë një herë përpara të gjithë opinionit publik largimin nga kjo forcë politike dhe bashkimin me grupin e këshilltarëve të PS-s. LSI duhet të ndahet qartazi nga kjo politikë antikombëtare dhe antishqiptare, por fatkeqësisht nuk e ka bërë. Madje nga deklaratat ditëve të fundit nuk ka ndërmend ta bëjë dhe leadershipi kësaj force politike. Të rish sot për krah PD-s dhe Lulzim Bashës do të thoshë pranosh politikën antishqiptare me paratë e pista. Ky është një tur për të gjithë. Katër këshilltarët e larguar janë Drita Sauli, Natasha Yzeiraj, Ekaterina Zarka dhe Thoma Tyto, ndërkohë që pak ditë më parë edhe në Gjirokastër po këshilltarët e LSI-s ju bashkuan Partisë Socialiste.